Sektori i qarkullimit rrugor në Durrës mësohet se vuri në pranga dy persona në qytet që u kapën me shkelje. Burime të policisë bën me dije se u arrestua në flagrancë shtetasi me inicialet ED, 32 vjeç, panues në Durrës, pasi është kapur nga shërbimet e policisë duke drejtuar automjetin pa leje drejtimi. Gjithashtu mësohet se u arrestua në flagrancë shtetasi me inicialet ZH, 44 vjeç, panues në Kavaj, pasi u kap duke drejtuar automjetin në gjendje të dehur, si dhe ka kundërshtuar në moment punonjësit e policisë. Materialet e këtyre çështjeve i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme. Gjatë sezonit turistik, fluksi automjeteve në akse të ndryshme shtohet dhe rëndësia e kontrolleve intensive rritet.